Departamenti i shtetit nuk mund të komentoj korespondencën e pretenduar diplomatike, por qëndrimi amerikan në lidhje me asociacionin e komunave me shumit serbe në Kosovë është i qartë. Kështu thuhet në përgjigjen për zërin e Amerikës në lidhje me shkrimin e medjeve të caktuara serbe, përgjoja blokadën amerikane për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës, me arsyen se autoritetet e Prishtinës nuk kanë një qëndrim konstruktiv për asociacionin. Euronews Serbia ka raportuar dhe disa media të tjera kanë transmetuar se ministritë e punëve të jashtme të disa vendeve europiane, të cilat janë antare të Këshillit të Europës, kanë marrë një notë nga ambasadat amerikane në të cilën thuhet se Washingtoni mendon se çështja e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës nuk duhet të vendoset në rendin e ditës së Komitetit Ministrave të Këshillit të Europës. Si pas medjave, SBA do liroj rrugën kur Kosova të miratoj një qëndrim konstruktiv për asociacionin, gje që do t'i hapte rrugë marveshjes përfundimtare ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Departamenti shtetit në përgjigjen e ti për zërin e Amerikës thekson se qëndrimi Amerikan është i qartë, tani është momenti për të krijuar asociacionin e komunave me shumit serbe. Më herët, këshilltari departamentit shtetit Shollet dhe i dërguari posaçëm i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Escobar, në një tekst të përbashkët, kanë theksuar se përmbushja obligimit Kosovës për themelimin e asociacionit nuk cënon kushtetutën e Kosovës dhe as nuk kërcënon sovranitetin, pavarësin apo institucionet demokratike, si dhe anshprehur kategorik kundër krijimit të çdo entiteti që do t'i ngjante Republika Serbska. Në një intervistë për zërin e Amerikës, përfaqësuesi i administratës amerikane Escobar më herët ka folur për themelimin e asociacionit, teksa theksoi se do të formohet me ose pa kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Gjatë javëve të fundit, nisma diplomatike janë intensifikuar si pjesë e përpjekjeve të Bashkimit Evropian dhe SBA-s për intensifikimin e dialogut mes dy palëve dhe nxitjen e procesit integrues. Dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, një proces me performancë shumë të ndryshueshme, u ngadalësua veçanërisht gjatë vitit 2022. Bisedimet mes palëve, të cilat duhet përfundojnë me një marrëveshje ligjërisht të detyrueshme për normalizimin e marrëdhënieve, janë karakterizuar me disa kriza gjatë vitit që shkoi. Ato u zgjidhën me angazhimin e partnerëve ndërkombëtar, kryesisht ndërmjetësuesve në dialog, Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara.